Zgjidhja është kjo, se në momentin që ti ke 50% plazhet e lira, ti nuk mund ta imponosh tregun, sepse tregu është kërkesë ofertë. Do le ta vënë, nuk e kanë vënë 1000, 10000, 100000 sa duan ta vënë, por do të shtojnë për veten e tyre, pra përgjigja është imediate e turistit ndaj këtyre lloj ofertave. Ne kërkojmë që këto shërbime të ofrohen në një çmim korrekt, të sinqertë, që turisti mos ndihet i abuzuar apo i vjedhur, dhe këtë le ta themi hapur. Por në Vlorë, po të vi në Vlorë dhe unë në Vlorë flas me kompetencë, plazhet këtu i kemi dhe jam absolutisht që duhet jetë 50-50%, këtu të jemi qartë, fri, por plazhet në Lungë Mare janë në nivellet 5000 lekë të vjetër, po flas shumë në mënyrë shumë të thjeshtë për ta kuptuar dhe populli, janë 5000 lekë të vjetër, 8000 lekë dhe maksimumi 10000 lekë, nuk ka abuzim në këtë aspekt. Por duhet detyrimisht që të ketë plazhet të lira për çdo qytetar, për çdo banor, të ndihet dhe diferenca, se si mund të shkosh diferencën e një shërbimi privat nga shërbimi publik.